në fakt duket sikur e ka pranuar rezultatin dhe po të duash nëse I shtojmë këtu dhe atë diskutimin që pati brenda për brenda opozitës sa I përket një braktisje që ndodhi kandidatit të saj zotit Gjiguria nga partitë kryesore nga PD-ja dhe partia e Lirisë pati ndoshta jo e shprehur publikisht pati një lloj diskutimi brenda opozitës se kandidati I saj I bashkëfitojmë zoti Gjiguria ula vetëm praktikisht në një garë të tillë aq më tepër që ai vinte nga një jetesë shumë vjeçare në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe asnjë njëjtë vërtet realitetin ne bashkë në bisedën tonë të fundit diku nga nuk e mbaj më mirë fundi korrikut a fillimi I gushtit e kemi diskutuar faktin që mungonte në fushatën e zotit Gjiguria prezenca e leadershipit të opozitës apo figurave të saj kryesore dhe duket sikur edhe kjo kërkesë e paraqitur në SPAK ngjan më tepër si një lëvizje procedurale që mos të duket sikur e pranoi pa u ndjer opozita rezultatin, po të paktën duke ngjasa që kas realisht do ta pranoj, le të themi kur në momentin që ta marr në shqyrtim një kërkesë të tillë. Gjithsesi, është sigurt që për shkak të këtij ankimi apo kërkese të opozitës, Vangel Tavo ende nuk ka hyrë në zyrën e kryetarit të bashkisë të Himarës, kështu që pas shqyrtimit besoj nesër nëse do të ketë një vendimarrje, mund edhe të hyjë në zyrë brenda gushtit. Me gjasa është që opozita më pas ta ankimoi rezultatin e kasit edhe në kolegjin zgjedhor dhe por kjo është lëvizja e fundit, kështu që mbetet vetëm çështje kohe për zotin Tavo. Mos harrojmë dhe një detaj tjetër që e bën mjaft të vështirë mbrojtjen e kërkesës së opozitës. Rezultati I thellë në diferencë votash mes fituesit dhe humësit. Gat 1500 vota. Dy nga akuzat kryesore, po t'i rikujtojmë ishte karta e identitetit. Janë rreth 300 qytetarë që nuk u lejuan që u paraqiten në qendrat e votimit dhe nuk u lejuan të merrnin pjesë në votim për shkak të kartave të identitetit dhe ana tjetër, tjetër akuzë për majorancën, është që zoti Tavo solli njerëz diku rreth 360 njerëz që u shtuan bashkisë popullsisë së bashkisë së Himarës me drejt vote dhe që prezumohej nga opozita se gjithta do votonin për zotin Tavo. Tani edhe nëse e marrim këta 300 që nuk votuan dot për shkak të kartave identitetit, si këta do votonin të gjithë për opozitën dhe këta 360 të tjerë do të votonin të gjithë për Tavon, rezultati është prap aq I thellë sa që nuk do ta përmbyste dot. Kështu që edhe nëse do ta pranonim të mirëqenë të gjithë këto element, të dy akuza kryesore që pati ai proces, ka përshtypjen që mbetet prap një diferencë mjaft e thellë mes dy kandidatëve në rreth 700 apo 800 vota. Pra edhe nëse do ti konsideronim këto dy element në favor të pretendimeve të ngritura nga opozita. Nuk është pra i rezultati I ngushtë që patëm në zgjedhjet e kaluara që ishte për pak vota dhe që në këtë sens shqetësimi do të kishte qenë vërtet real që a duhen na përsëritur zgjedhjet apo jo. Dakord, kthehemi pak nga Himara në Tiranë me socialistët të cilët ende duket se shijojnë pushimet e gushtit, edhe pse nuk e kemi në Ferragosën e famshëm mesin e gushtit, rikthehen në fund të këti muaj me ramën që thërret në Mosgaboj deputetët, ministrat, analiza qeverisë, parlamentit apo edhe bashkive. Po pashkuar aty, duket sikur personasht, paktën edhe për mes rrjeteve sociale, së fundmi edhe në komunikime që ka patur me gazetarë, edhe këtë gusht ka qënë Ilir Meta, akuzat dhe Spakut, Altin Dumanit, akuza edhe për me denoncime nga Selia, ka dashur të na presin aktivitetin financiar të partisë Liris, ta zotin Meta të nëtuan të blokojnë lëvizjet bankare të partisë Liris, ka kërcënuar bankën, ju falenderoj, ju falimentoj për 24 orë, ju bëjmë kejse Sudën, Ilir Meta, personazhi këti gushti, le temi. Po, ka gëzuar Lirin, sepse mes dy liderve kryesor të opozitës, zotin Berisha dhe zotin Meta, njëri është në kushtet e arrestit të shtëpisë, tjetri është në kushtet e Lirisë dhe zotin Meta duket sikur dhe publikisht është munduar të evidentoj këtë dalim, përveç postimeve të ndryshme nga çdo cepi mundshëm I Shqipërisë, teksa kalon të pushimet, ka zgjedhur një formulë mikse, le të themi pushime, evidentime të bukurive natyrore të këtij vendi në funksion të turizmit dhe relaksimit të tij personal, le të themi, por ndërthurur dhe me akuzat politike disa për të cilave I mendova se e kishe liri në sensin një burr beqar. Apo në proces divorci. Po edhe kjo, liria nuk është vetëm fizike në këtë sens, ndonëse e kam pak të vështirë të mendoj që Zoti Meta ishte jo I lirë
edhe më herët. Në jetën e tij nga martesa me zonën Kryemadhi. Kështu që në këtë sens ti e di që unë nuk kam shumë dëshirë të komentoj marrëdhëniet familjare. Dakor. Por të qëndrojmë te pjesa politike. Përmendën një akuzë që mua më duk mjaft interesante, por nuk e pash të zhvilloj më. Ne do të shikojmë nëse javët në vijim do të cilin detajet të tjera, ishte kjo pra përpjekja për blokimin e aktivitetit financiar të partive, logarive të partisë së Liris. Atëherë bankat në vetë vete nuk është se marrin, le të themi, me vullnetin e vetë lëvizje për blokim të logarive të një kujdo, qytetari apo subjekti partiak, aq më tepër të një subjekti partiak. Zakonisht kjo ndodh me kërkesë të organeve të drejtësisë. Kështu që është mjaft interesante për të parë nëse ka pasur një kërkesë nga organet e drejtësisë ndaj bankave të nivelit dytë ku mund ketë Partia e Lirisë llogaritë e saj rrjedhëse, nëse ka pasur një kërkesë për bllokimin e këtyre llogarive dhe nëse kjo kërkesë ka qenë si pjesë e një hetimi që po zhvillohet. Hetimi për çfarë, janë ca pikpyetje pra që mbeten për tu parë. Pjesa tjetër, deklaratat e zotit Meta ndaj kreut të SPAK-ut, zotit Dumani, nuk na habisin, janë pjesa asaj që... Se u rikthyen me njëherë pas lajmit për bllokim të llogarive, ndaj? Po, absolutisht, por kam përshtypjen që ne mund të hamendsojmë, jemi në këtë fazën që mund të hamendsojmë, por nuk kemi fakte konkrete që të bëjmë lidhje, ndaj thashë që ishte një detaj kurioz që do të kërkon le të themi vëmendje në ditët dhe javët në vijim. Dje nga gazetarët në komunikimin e radhës Ilir Meta pse duhet ta veçojë se më bëri përshtypje përgjigje apo shmangja e përgjigjes u pyet nga gazetarët nëse ka patur komunikim me kreun e Partisë Demokratike apo edhe me pjesëtar të tjerë të opozitës për vimin e aksionit opozitar nga shtatori e tutje, duke qenë se zoti Meta nuk është në parlament, megjithatë vazhdon të jetë aktiv. E shmangu një përgjigje nëse ka komunikim apo takim me zotin Berisha, por thaj që ne do të vazhdojmë të fokusohemi tek programi Partisë së Lirisë me 5 pika të cilave do t'i japim zgjidhje. Tani, edhe këtu jemi në kuadrin e spekulimeve, pastaj dhe hamendësimeve. Ka komunikim, nuk ka komunikim? Kanë marrëdhënie të mira apo nuk kanë? Do të jem bashkë në zgjedhjet e 2025-s apo jo? Edhe pak muaj kanë mbetur në dispozicion. Jo, nuk mendoj se përgjigjja e zotit Meta na ngret dyshime për marrëdhënien e tij me Sali Berishën apo të Partisë Lirisë me Partinë Demokratike. Është një marrëdhënie që ka kaluar momente të tjera shumë më të vështira, por duhet të kuptojmë dhe një fakt tjetër. Sado që ka një marrëdhënie bashkëpunimi, Partia e Lirisë dhe zoti Meta kanë nevojën që të ketë identitetin e vet. Aq më tepër që shpeshherë ish LSI-s i kanë thënë që është një parti pa identitet, pa ideologji politike, kanë quajtur si një parti që mblidhte interesa xhinë të mundshëm. Është një akuzë që është bërë gjithmonë ish LSI-s dhe kam përshtypjen që zoti Meta ka ende një ndjeshmëri të tillë dhe për këtë mundohet të thotë që ne kemi programin ton, vijojmë me programin ton, pra përpiqet që mos ta lidh çdo gjë me